Shpresoj që jeni mirë. Mirë se erdhët te kjo video e re me FIFA Mobile. Qa do bëjmë sot? Jo vetëm që sot ka dalë dhe java që është Bundesliga, po sot do bëhet nami, kaq di të them. Do ikim te story. Okej, i kemi marrë 10.000 diamante të ligës. Pakon me 3.000 diamante se kemi hapur, që do hapim video. Ta nisim, shpresoj që ta nisim këtë event me i lojtar 107, 108, pse jo? Okej. Do të luajmë ca gjëra që kanë dalë. Jo, Europa Liga, Conference Liga, ta Challenge Mode, se di mirë. Shkojmë të paka 3 mijësha, teknika hundës. Edhe është Gjerman, CDM, Mos ja fut këta shok! Kush ka ra? O plak! Mos ja gjetën! O dak na kapi temperatura! O kush ka ra? Me rob shpije! O plak! Franz Beckenbauer! O bo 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 bo! S'ka shanse, o dak! O migo! O me rob shpije! What the hell? Me sa duket, tek ekipi Roelit do të shtohet një legjend e Bayernit. Ronaldinho do hiki me rob shpije. Do na hiki Ronaldinho. Ronaldinho, më vjen keq, lale, për zotin. Lojtari i Barcelonës ke që e di, po duhet me rrit ekipin, më vjen keq, Ronaldinho. Vendosim tash i Beckenbauerin, se për zotin. Nuk ka mundësi, o plak, kush na ka rënë. Nuk e di ata maj Ronaldinho, burë, kam fiksim. Ta marr Ronaldinho, ky sa të bëj Mascherano. Jo, prit vetëm ta provoj, vëlla. Beckenbauer, o dak. Na kishte shku 113, më kishte ikë trunë. Në gjok këtu, marrë Ronaldinho dy sa të bësh. Mascherano. Ku do i marrësh? Tek Sinxhi. Mirë. Hajde të morë dy Mascherano, buti. Dhe ta çorën atë Beckenbauer 111, pastaj 112 dhe ta vijnë vend Ronaldinhos. O dak, s'ka shans. Kush na pas ka dalë këtu te kjo Europa Liga që është kjo. Do blim ca lojtar, takohemi sa ti. Okej. Lojtarët i blem për Mascherano si morëm. Prit, qa mund të me ndodh? Ta hapim një 2500. Hajde, hape, hape. Këtë herë do e hap unë me fatin tim të nubit. Të miu, do më thënë. Do e hap me stilin Hyn arabe. e një kështu si quhet kjo. Teknika hundës. Jo, teknika hundës. Kumbo. Me kumbëll. Si e ka kjo? Mo? Pap? Fix. Ehe, kot fare. S'ka si fati Glendit. Edhe një tek, ha. Edhe Një tek? pra. Çfarë? Tallëm, o tallëm. Mos jap tre. jo. Nuk i hap. Nuk harxoj diamante, vëlla. Tani shkoj ke Edhe pse s'kam gati hiç diamante, bë varje. Shkoj ke challenge mode. Jo tash qa do bëj unë. Kjo problemi. Exchange. TOTS shards. Ok, 5 TOTS shards e në dha ky. Masuaku, si e kishte emrin. E, me gjë fjale do marrë me i Mascherano tjetër në. Mos gabofsha këtu dhe Team of the Season. Marrë Mascherano në? Ja, për i pako. A mund më hap në i pako në këtu të story? A kena hap pako? Pako freke story. Nuk e di a kam hap, e pas kam hap. Qa mundi. Po të exchange mund më hap Shi në pape në i pako me Universal, me këto League Token. 5000. Ka Ka një pas ke me hap një kodi, 3000 sa është. Ka një 5000 shë këtu. Jo, kjo atë Ok, hap këtë 3000 unë. Inshallah po mplotësohet, se këtu mund t'i shesim edhe pastaj marrim Mascherano. Ok, 97 si për herë, fati më i madh që ka pa universi këto kot. E funit, hajde ti. Nuk e di a kemi bo I bo këto për me marrë ashtu të tjerë. shumë dhe tots. E kemi marrë, e kemi marrë Mascherano, nuk e di a të rrezikoj, po varja, ec. Okej, Mascherano e morëm, nice, nice, nice. Shko rritë Beckenbauerit në bot. Ose mblidhje, pastaj rrite Beckenbauerin. Ti bëj një 10 të burë. Merr do të Mascherano. Një Mascherano, po, i marr dy, po. Po. Një Mascherano. Ja vi këtë, edhe dysh. E morë edhe një dhe 111 Beckenbaueri. Shkoj. Mos e qo më burr. Prapë se prapë o burr shif. Du me i pas statistikat tjerë. Ta shihni ju se unë i di. 115 vrapi, 110 pasimi, 112 driblimi, 120 defending, 112 fiziku. Ka 4 yje e gjys tek stamina dhe 3 yje në skill moves. Dy traits-a, ok, atributat i ka nice, te pjesa pasimit, short pass, long pass, acceleration, sprinti, nice i pas, jo keq. Ish lojtari Bayernit. Tash i sille mu Kampioni i Gjermanisë. dhe ti bëjmë rank up? Ti bëjmë apo mos ti bëjmë? Ja Hajde, si bëjmë? se ky të pëlqet ty si lojtar. Për shkak se edhe vetëm pëlqen mbrojtje. Po. Kaq defending tulët me pas ky me i thirrë. Vetëm që se kam bot se bë, kam prish fare. Po pra, ja kam prish fare. Ta boshin CB kush e di si do ishte ky, po vetë se kanë bot CDM. Ti bëjmë defending. Edhe Hajde. se bë bohet ky, po Po s'ja vle. do ishte më mirë. Ti ishte S'ja vle vetë. ta vim vend të Hysenit neve këtë? Jo, më burr. Po, kur ta çojmë 114? Hajde se qenë ka super dhe tash i të bëjmë challenge modin e? Po, e dini vetë ju, si për herë ne do e presim videon. Ju do e presim, po do e ndalim dhe takohemi Takohemi ose lojën e finale. fundit, finalen. Bëjmë një herë të Europa Ligës dhe shive, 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 qa pakoje. Si Orelo. E di do ketë goxha Na bie punë, lojtari po mirë. gjithsesi ne do t'i luaj. Shihemi finalen. Okej, vetëm i cik nga pjesa parë do marrim. Edhe me gjë fjalë këtu në Europa League mos gabojnë finale është United me Tottenhamin, po s'ka rëndësi gjithsesi. Ne do i luajmë këto pesë ndeshje, ti fitojmë të gjitha, edhe në fund hapim lojtarin së bashku. Okej, shihemi finale. Okej, çune, e dini që na ra Beckenbaueri, po Beckenbauerin për fat keq e futa te shartët, se kuptova që ishte shumë i dobët. Okej, jemi të shkuar në fundin e lojës të parë. Sa për detaje Beckenbauerin, për Beckenbauerin isha tu tall se është shumë i mirë si lojtar. Edhe pse nuk është edhe aq i mirë tani për tani, fajin e kanë që si kanë pas training as i gjësh. Okej, fundi i lojës së parë shkoj, okej, mbarova. Mbaroi loja e parë. Shihemi në lojën e dytë. Fillon loja e parë këtu, të nderuar miq. Sa me pa vetëm se si lu Beckenbaueri, po ju them. Okej, direkt në aksion. Franz, okej, okej, Franz, Franz, Franz Beckenbauer. Ja. Se su bonami se. Edhe Beckenbauer më duket se është shumë, shumë i gjatë, se shpesh po më duket kështu. Solanke, Stami. Okej, në pjesë të parë dhe mbyll videon. Beckenbauer. Shumë i mirë për momentin, pasime, në driblime, në shkathtësi. Okej. Beckenbauer. Shumë i mirë vëlla. Edhe pse s'është edhe aq i shpejt, duke normale. Klaska. Olise direkt dhe golas. Oh. Iku goli parë. S'kemi se të mërzitemi, burr, se nuk bëjmë këto. Okej, Beckenbauer i pandalshmi ky. I pakalueshmi. Raul. Kuit, Kuit. Edhe ky Kuiti i marum është nga janë, po varja. Si pi çdo ditë mëngjes, po varja. Kuit, Kuit, Raul. Jepe parë të Olise. Ok, Olise ka dribluar ky djalë. Rauli. Raul Gerardit, gol, apo jo? Fola para ko vajlësht. E se su bo nami, bu. Ok, Beckham, jo, Huijsen. Dilori, o Raul. E, lësht, ka bo. Ok. Largo, zjeps. Opa, Beckenbauer, ky djalë. Edhe pse ka vdek në vitin 2023-2024. Ok, këtë e nxori jashtë, se su bo nami. Nuk e di qa këmbe kishte, më duket kishte të majtën, djathtën, se me men. Se su bo nami e për këmbë burr. Se mesfushor mbrojtës është. Ok, po shkon fundi pjesës parë. O Beckenbauer. Ok, Olise. No, Raul, no. Sukses gjithsesi. Kujt? O kujt? O, oj, oj met mendor, si të them unë ty. Ja se shajta. Allah, Allah, qa bëhet kështu o burr? Shihemi në fund lojës. Ok, këtu mund të jemi gati në përfundimin e lojës, Kornja. Gerard, yeah. Ok, Gerardi, se ku e ka dho gjyshi. O Riva, Riva, Spicy, e bo, që emri Spicy. Frimponga. Pong, ping, pong, frim. Rivaldo. Një djalë shumë i shkathët, po nga ana tjetër është i met edhe pse fut gol. Okej. Ok, loja e dytë mbaroi, shihemi lojën e tretë. E që pse se keni pa edhe ju, këta janë lojtarët më të fortë që kanë dalë. Ribery 109, Beckenbauer 109, Luci 109, që gjithë këto katërt vetëm Wirtz më duhet. Di, gjithë më duhen përveç Wirtzit. Të më qëlloj një tjetër 109 ose 108, doj, miki, petlla. Ok, besoj këtë dhe përfundojmë diku në pjesë të parë ose deri në minutën e 30, ok, hec. Se për fat keq kjo nis nga minuta 0, kështu nga zeroja. Stami, Raul, si përherë jena komentatora, ne? Olise, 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 Nico Williams. I rrezikshëm Viviani. Qa emri? Sanchez, Kuit, Beckenbauer, Beckenbauer, Raul, Tiki Tam. O, lesht. Tash e boni Tiki Madrid, hec. Naki, Naki Williams. Kujdes, jo e stem. O e stem, o që Miga! A tong shin qend inshallah. Qa bëhet shumë e burr. Okej. Gjithsesi në aksion. Rivaldo u rin djalë. O dagi, Nico Williams tashi është mbrojtës apo? Sulmus. Si bi tash? Ok, Beckenbauer me trupat hy. Olise Beckenbauer kishte shumë shumë pak fizik për i lojtar me është klasë. Edhe defending pak të kishte 122, 123, më duket 120 e kishte. Edhe fizikun e kishte 113. 117 a kisha vo? Edhe për driblim, aty aty ishte gati. Mirë. Okej. Ka fitu fall ky legeni. Okej, unë të bëjmë ju videon sa të shënoj gol, se lej nam pastaj. Mos, fola para kohe. O, Beckenbauer aty! E i hangsha zemrën. Kujt, Olise. Olise të ky i funit, lesht. Ja ka qu Jurit, hët, bravo. Në Sanchez, Beckenbauer, Frimpong. No. Duket që në pjesë të parë s'besoj se do shëvarë. Dak, pse ngec kaq shumë? Olise. Olise kalo këtë pa ekzistumin Vivianin. Olise gol. Sa fola para kohë prap. Ok, shënova i gol, shihemi në fund lojës. Ok, goli comebackut nga Kuyt ma në fund u bë edhe Kuyti. E ka bë Beckenbauer atë e bu. E ka stërvit gjinof. Ok, Kuytja do e kaloj Beckenbauerin kë, e kaloj varilisht. Stam, Huijsen, Kuyt, Raul, Raul çoja Rivaldos, jo. Hajde Olise se ti i shpejt. Olise, me që më i shpejt se ty, Lennon. E, fall për këtë. Lirë se lash farë. Po me i dal me portierin apo jo? Hajde, që snow. Hajde Bufi. Buf që jëmë të më barë. Po da, kur ta bësh Allah, Allah. Aki. Kur ta bësh, se di pse bosi si gjujti, po nesë. No. No. Ha. Stam. Kush u gërra, jo Kuyt. Kuj, kuj, hec kuj. Kuj, hec. O të shmlodhi. Ta qoj herë atje, mos mundem të qoj. Beckenbauer. Kuyt. Te Olisea. Olise. O da, ja ka nxi jetën. Ah, tu fuste gol kjo ishe myll këtë loj. Aha. Di Marcos, Goretzka, se ka im Beckenbauer. Beckenbauer. Beckenbauer si trajner, si lojtar ka fitu kupën e botës me Gjermanin, duket 1978 e ka fitu me a 1974 se më në shumë. Një nga këto vite i ka fitu kupën e botës, pastaj me Gjermanin e ka fitu 1990-ën. Se më në kurse s'jam akoma, s'jam bë akoma FIFA. Ok, loja 3 mbaroi, shihemi në lojën e katërt ose lojën e para fundit, semifinal. Nëse nga fundi përsëri do ha video. Se mos kam harrua, boni like dhe subscribe këtë video i herë dua 15 like. Se për zotin e kemi mytë o vlla, na ka rë Beckenbaueri. Nuk di qa të them o shumë. Na ka rë Frank Beckenbauer. Një legjend, ok, futem me gol në tashi dhe yeah. Na ka ngel vetëm me fitu këtë finalen e këtyre talentave gjasme. Ok, pas kemi fitu i penalti Rivaldo të i gjithë penaltis. Hajde. Riva... O, tha se se futi. Se su bo nami o burr. Goli s'po na vlej hiqëm. Ok, një dalje ta vash për portierit. A do mundemi të shënojmë dot me Buffonin në pyetje? E komentoni nëse doni video që të në 5, në kështu në 3 neshje të shënoj 3 gola me Buffonin. Do me thënë, në çdo neshje nga i gol, ose qofse i shënoj, si për shembull me i neshje 2 edhe me 1-1, atëherë nice. Qofse se si shënoj 3 ose 2 gola me Buffonin këto 3 neshje, do me thënë, mu do më duhet që të heq nga ekipi ose Buffonin ose në lojtar që zgjidhni ju. Do ta heq për gjithmonë exchange. Prandaj, qofse keni dëshirë ta bëjmë këtë gjë ekstreme, like, subscribe, bëni subscribe Bjornit, e dini vetë atë punë. Linkun e i përshëndet Bjornit. E je, në fund videos, shihemi. Falë shumë fund lojës në fund videos. Në fund të lojës, yeah. Ok, në fund lojës për momentin. Raul Rivaldo. Olise. Ok. A fusim do të gol tashine? Pyetja funit? Yeah. Yeah, finale do më thënë lojën e pestë. Dhe shihni gjithë lojën, besoj, dhe u tregoj gjithë lojën. Po, yeah. Nice, nice, do më thënë. Nisim dhe finalen. Kursi dihet. Okej. Okej, kësaj radhe po e tregoj vetëm pjesën e dytë. Ok. Për fat keq çuna se po pësuam gol që veni leshtë. Raul Olise e di që ka bërë zëri kaq çuditshë, po varja sa për relax Olise o nana. O dak o nana ka që i forë s'ka pa nëjherë para të zuat. Calafiori, olla në ra karikimi që bëhet kështu. Calafiori, Gerard, Rivaldo, Diogo Dalot, Maguire, Olise, Aman gol, pse jo? Gol? O da, që kjo nana kështu e burr. A e hongshi një qend ishalla. O dak, sa ko kam pa e bo gol me kokë. Kujt? No! Sa i nënë vje. Hajde stam? O zot, ku e ka dho? O dak, që kam bu këtë Gerardin për krosë unë e burr? Vej një nga këto. Olise, nga këto. Të në ngesë për vari lësht. O gjysh, që i bon atë më shi qend? Sukses, gjithë. O plak s'ka shans o nana t'jetë kaq i fort o vlla. S'ka shanse edhe kundra kujt kundra Olises o vlla. Olise o i pa mposhtëm. Bo se shkoj i pret Olises gjujtja. Me e prit e këtë atëherë do them që FIFA është më duket e knaqe. Le, le fare. Le fare, le. Do është e kam fajnë që jam të falë, s'kam shumë menje një për gjë. Lesht. O dak, qa këtë Diego Dalot o vlla, këta nuk bën një drale. Okej, pjesën e dytë pa luj vetë. Je sukses i madh për momentin, oj, hongshin qent, o vlla. United kaq i fort. Okej, në Europa League çik i fort bo, e po, Olise me pritë këtë s'ka shans. What? Maguire, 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 o vlla. Duhet me ble Maguire se s'bo, burr, se o shumë i fort. Kujt? O, zota, a është normal ky, o vlla? Ha, shyqyr! Ujseni, e kush qerri botës? Hajde ose comeback pse jo? Hajde Maguire. Harry Maguire, djalo, djalo si ka. Gerard. O Bruno. O Bruno Majmun. O harrova Bruno jam për vetëm. O Holundo. Ah, shi, që ah, psaq. Nice, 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 nice. Ku, kujt me adhov? Olise i pengu, hajde për japim Olises. Nice. O, da, kush e këtë Diego Dalot, o burr, kjo qeri vogël. Se se morën fallë ato. Jo, jo, kujt? Ja ka qu ky funit Olises, i ka ro Olisea, gol. Pritet rikthimi, pritet remontado, pse jo. Dhe yes. Diallo, Eriksen. Diallo. Wallah, sa shumë përnges, po vari lësht. Martinez. Mos e harroni kur giveaway, në? Ju s'keni bë akoma 2000 sube, jo me me i bë 10.000. Qofse doni, unë s'po ju maj, unë për vetë e du, po për të mirën e juj, boni subscribe, boni like, se shumica më duket mos gaboj vetëm 79% futen shohin videot ton që super shumë, jo që lodhemi, po shkatrohemi nga mend e kokës vetëm për video. Por qa e bëjmë për subscribe edhe o vlla edhe për ju. Për. do njëri lek. E kam nis sa me u ndje ma mirë, o burr. Për shkak se jam rrit me YouTube dhe kam pas dëshirë të hap një kanal YouTube. Nëse doni giveaway, like, subscribe. Qofse se doni, rrini si majmuna, mos e shihni, nuk kam nevojë fare ta shihni videon. Nuk kam nevojë për viewsa, vetëm boni like, subscribe. Pra sa të shkem 15 like te kjo video dhe sa të shkem 10.000 subscribers, që s'do nolli? Ke Olisea. Ku e qo Olise? Ok, Gerard. Raul. Raul Gonzalez. Raul Asensio, hec. Ah, hong 100, inshallah. Maguire. Hajde se burr ta shënoj se s'du me dal s'du me dal në shtesë, burr, se aty do 2 orë me dalë, burr. Se pastaj dal në penallti unë humb. Ec kujto. Hec se këto janë smurë, burr. Olise. Jo Martinez. Oh Martinez. Kujt? Stami është lojtar United, e dim. Hajde, hajde goditja funit. Ne priti. Pak të na jepte në i kornë. Beckenbauer. Oh, burr, se s'ma le këtë aksion, mërë, tong, 100. O, dak me hum këtu do mi ike truni, o Allah. Edhe pse nga janë jam Einsteini për këtë punën, edhe pse s'u bona Nënë Tereza akoma, po leje. Stam. Opa, Gerard, Beckenbauer. Qa do Rauli këtu e bu? A, burr, ku Olisea? Shi, Olisea në qendër, Rauli në krat kështu në krat majt. Qa bëhet kështu o bu? Djalo ky, po djalo. Kalafiori aty, Erikseni aty, këtu. Djalo. O, no! Oh! O budalla, orë! Julieta! Ja futa kote bona plot, hec. Raul. Jo Martinez, freno. Raul Maguire. Gol! U shënua goli comebackut. Duket që e fitum neshën, kur si djetë, po hajt mo. Nice, nice, nice. Raul Gonzalez. Apo jo. Tre herë gomar për tre gola, hec. Calafiori. U harrova që jam video, na falë. Se për zuetin jam akoma për gjumësh. Se kjo video o bën në orën 3 sa ka dalë eventi Bundesligës, po tash do dalë se ka dash punë të editimit. Editimi, thumbnaili, këto gjëra ti dini vetë ju. Hajde ja futa një gol Realit këto dhe unë jam forca rezerv që edhe mund barazoj. Hajde. Nuk besoj që i barazoj këto në penalti po dolëm në fikën. Hajde stamp. Bravo. Tek Olise. Pa që dhe Olise. Pa që dhe bëj kënubi. Ta fusin ty. Ty e Beckenbauer një. Qa falli mërë burr. Gjithsesi maroi. Dhe loja këtu. Po me fut këtë gol kjo Glen. Po me fut ka. Hajde me penalti. Di që penalti do humin, po hajt, më inshallah fitojmë. O dak, e di se ka Edhe pritë Rivaldo. O, qa që e ka Dak, e ky. di, o vlla, o nana një të reale vetëm pordh, këtu ta nxi jetën. Hajde që Bruno do Fernandes fusësh e ka knit. Tere e ka. Në mes fare. O dak, fitoj shumë qyre, gjuhe knit. Mirë, hajde. O tha se priti edhe këte më. O dak, duhet me ja prit këtë se për zotin. Kush e Këj lundi këtej. Ose nëse sa ne. Po. Na si ven, o vlla. Sikur e kuptojnë këto edhe mu, kam lutë 100 neshje, kam dalë penalti Hajde, me këto, futa. te akaunti tjetër. Bravo, Olisea. Ta kishte humb Olisea, kishte. Kishte botë rëshqitje. Olisea. Djalo, djalo këtej. Hajde ta shohim. Sigur, sigur ta kuptoj ta gjë nga ana tjetër, ja. Po jo mërë se nuk ka lidhje, kupto se kupto. Hajde full Gerard, bravo. Po kur ta Inshallah e presim këtë. Hajde. Erikseni këtej. O, e nxori për zotin e të aty, bro. Shishir. Ta fusim këtë, shpresoj ta Let's go. fusim. O, qa kjo nana shrua, burr, sigur e kupton, mër. Ua, X e humëm, X e humëm. Garte. Garte, X e humëm, o vlla, X e s'ja vlen me bo videon. Le se e humëm, le. Tha se, priti Le më. se e humëm, le, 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 le. le. Si jemi lojën tjetër që do e fitoj me pa tjetër. Hajde ta nisim këtë do e luj vet. Reli s'ka punë fare. Sa te. E hu- Hajde 2-0 si që shini për 15 minuta. Okej, bro. Bravo Beckenbauer, yqa që ka ky vish. Topi bukur për Rivaldo, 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 ka përballë Masraui dhe godet. Dhe ka devijuar. I kam fut dy gola Onanës për 6 minuta, për 6 sekonda, sa i bie këtu se di. Mund t'i bie një 10 sekonda, një të reale. Ose 12, se, si dihet. Hyje mërë ski aty, shihemi sa të marrë lojën dhe ke pakoja. Ja ku jemi këtu tek një lojës dhe do të për pako për fund të videos kemi bë gjysore video ja kemi nxit telat e jetës dhe të shkoj me pakon. 1 2 3 Hajde. Dhe kush është? Dhe është Anglez, RB, RB, ky më ka rake gjitha, o 104. What the... Pak të morë Mascherano ta mbyllim videon Po, me rritjen e Beckenbauer. Trisim dhe Beckenbauerin dhe ta çojmë 112. 112. Do të rrezikoj herë me një varë. Me një hë. As me dy e jo më me një. Me një hajde. Me një dhe nuk shkoj. Unë jam më i mirë i rankapeve. Ta bëj me dy. Po. Hajde me dy. No, Se di pse nuk më shkoj me Se këtë Glendi, fat keq. se Glendi talent është për Shumë Me vërtet. ka harxhu gjithë Mascherano, ta merrni me mend. Qa unë t'i kam harxhuar Seranët, po. Se kujto se rrezikojnë si puna jote. Hajde. E të shuam dhe është bërë super, super fare. Edhe ky si ka bo training. Ti Po bëj da, mirë duhet me training. prit sa me çu gol tjetër transferoj Ronaldinhos. Të shoja i herë, la do e mash aty në ekip. Po ku t'ja çet Me Ronaldinhos? 10. Dhe ja, kaq ishte. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video. Like Subscribe dhe shihemi videon. tjetër. Bye bye.